Në fshatin Fraskanjel në rrethin e Ulqinit, një gjest i thjesht por te domethënës ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve. Dula Slani, banori i këtij fshati, ka dhënë një shembull të rrallë të bashkëtesës dhe respektit ndërfetar. Në Fraskanjel ndodhen varrezat katolike të banorëve të fshatit Amulli i Poshtëm, sot pothuajse të braktisura për shkak të emigracionit. Në këtë ditë të rëndësishme për besimtarët katolik, Aslani ka zbukuruar varret e fqinjve të tij të dikurshëm me deg dafine, simboli i respektit dhe kujtimit. Shumë banorë të Amullit të Poshtëm kanë emigruar gjatë viteve 70, kryesisht drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe shumica janë me origjinë nga shkreli i Malësisë së Madhe, ndërsa disa familje nga Kelmendi. Dula Slani është profesor i kimisë dhe ka mbajtur edhe detyrën e drejtorit në shkollën nëntëvjeçare Mark Nucullovic në Shtoj të Ulqinit. Ky gjest i tij mbetet një dëshmi e gjallë se respekti, kujtesa dhe bashkëtesa ndërfetare mund të mbijetojnë përtej kohës dhe ndryshimeve demografike.